kuptoj. Po ndërkohë, kur zoti Berisha pyetet se çfarë ju komunikua dhe cilat ishin pyetjet që ju drejtuan nga prokurorët e SPAK-ut përgjatë qëndrimit të tij për gati 1 orë gjysmë në këtë institucion. Zoti Berisha dhe avokatët e tij i quajtën pyetje jashtë procedurës, por gjithsesi zbardhja e komunikimit edhe brenda SPAK-ut përbën shkelje apo jo? Edhe gjatë këtij komunikimi me gazetarët apo i qëndrojmë të njëjtit argumentim dhe arsyetim që na tha pak më parë për lirinë e shtypit dhe të drejtën për të shprehur para shtypit të lirë? Detyrimi i hetimit ose i prokurorëve është që përpara se të merren pyetje, dhe ata din më mirë nga ne, dhe mbrojtja ligjore din më mirë nga ne, duhet që subjekti i cili paraqitet pranë prokurorisë të nënshkruajë një deklaratë që nuk do nxjerri fakte, pyetje të cilat kanë të bëjnë me sekretin hetimor. Si duket ky akt ose nuk është bërë, ose nga ana tjetër, ato çka zoti Berisha tha në raport me pyetjet të cilat mund mos jenë specifike në atë kohë që ai ka ndërtuar me prokuror, nuk bëjnë ndonjë sekret hetimor. Kështu që ngjeret në vlerësimin e prokurorisë, po kështu të mbrojtjes ligjore të vetë subjektit që a ka nxjerr momente nga sekreti hetimor apo jo. Një gjë duhet pranuar e nderuar që procesi për të cilën vihet në dyshim Berisha, në rast konkret në cilësinë e ish kryeministit, është një proces i cili ka kaluar vite të tëra. Dhe unë nuk mendoj që media ka qenë kaq indiferente drejtashmë, edhe ai vetë gjithashtu, edhe mbrojtja e tij gjithashtu, pse jo dhe hetimi gjithashtu, nëpërmjet deklaratave të veta zyrtare, të mos kenë patur mundësi të nxjerrin ndonjë sekret hetimor. Gjithë ky konglomerat subjekte që janë marrë me Berishën drejtashmë dhe me çështjen për të cilën ai dyshohet, nuk ka lënë gjë më për nxjerr nga hetimi. Ky hetim më tepër i është dhënë publikut për ta vlerësuar ai, sesa është bërë nga një organ specializuar siç është SPAK-u.